Nuk mendoj që kanë marrëveshje, në kuptimin e mirëfillt marrëveshje, por të dyve intereson kjo lojë. Sepse, siç e kam thënë dhe përpara, e para, po ta shikosh, Rama i ka hapë portë Berishës. Berishën e ke gjithandej dhe i ka lënë fusht hapur për ta diskredituar në përmjet hapësirave. E ka mbyt në hapësirat që i ka lënë. Po ta shohësh Rama rri tërhek, nuk ka çfarë thot në fushat, vetëm mundohet krijoj elektorat me sjelljet e tij duke i ataçuar, duke i bërë që ti ngjiten emocionalisht, dhe këtë ai e ka, dita bëj këtë, don duke shku, duke kërcy, duke këtë dita bëj shumë mirë ai, kurse Berisha në këtë drejtim me gjithë ato që ka është antipatik, asë nuk din ta bëjnë, nuk ngjisin. Domethënë, po ti e përshku me pi kafe, a shkon me Flamurnokën, a shkon me Edi Ramën, apo me Berishën. Ashi, Ramën, se do shko e pi kafe, ulesh bisedon normalisht. Kurse me këta janë antipatikë, këta me pi kafe nuk janë për bised tavoline. Kështu që në këtë dërtimë Ramën, dhe Ramën si intereson kjo, dhe pse intereson? Ramën si intereson që ti e Berisha, se është muri ku mbështetet Ramën. Dhe do të rrimë pushtet. Berisha si intereson, sepse duke netë Ramën, nuk do të rrëzohet Berisha duke nërit alibin që Rama në pushtet rrezikon demokracinë, ku e dion. Mi po kjo nuk do të shkoj gjatë, sepse mendoj që mas kësaj, mas këtyre zgjedhjeve, mas 14 majt, do të ketë zhvillime shumë dramatike, qoftë për partinë demokratike, ose për opozitën shqiptare, qoftë edhe për vetë Shqipërinë. Lidhet zërat ka me gjithë, ku ka zësë është pa gjithë, po plusim. Por është edhe tjetra që ne jemi popull komplotist. Flitet që Amerikanët mund të shërngojnë, sepse është ajo faza që ndjekin, në fillim të shpallin në ngrata, ti po vazhdove lojën të fusin sekuesë në legës, po vazhdove akoma edhe të fusin edhe arresin, mësa ne. Jo, po, jo, nuk, edhe mundet me gjithë gjohë mundodhi, po unë nuk jam këte. Problemi është që vetë kjo mënyrë sjellje e Berishës, e gjithë kjo që ka po zhvillohet, po e diskrediton atë dita ditës dhe bilet e ka bërë dhe qesharat. A i ka qenë qesharat, po të qenë ka bërë pare qesharat. Një njëri, një burë në atë mosh, për dërë një fjallor, nuk ka argument, nuk ka vetëm urrejtje, vetëm mlef, asë domën, do të ishte ndryshe, edhe si kur të kishte qenë, si qështë, vetë eksperienca e ti politike, 30 vjeçare, do të kishë ndrysu më son njëri jo. Kurse këj njëri vje bëtë dhe më i keqë. Në në këj të regoj që është karakteri keqë dhe është njëri bajraktar, të aman bajraktar, nuk e dorëzon bajrakun. E pa që sëjtë e për flamurin, po kujtë po i bëtë dhe më për flamurin. Pse më flamurin? Nuk e dorëzon flamurin, pëse është bajraku, flamurin, nuk e dorëzon flamurin. Po më jema me një flamur tjetër, boje blu më tërën, vej dhe një PD dhe u lam, ose vej një Kalavaja dhe u lam. Që nësi ka flamurin, nësi ka që në paraqetim e flamurin.